Në bazë të 1.35 të ligjit në bive të administrimi lokal, kompetencë për shpallin e zjedhëve të bërësive lokale është kretari i kuvendit komunal. Në këtë rast, zavendës kretari i kuvendit komunal i ka shpallin e zjedhët për bërësi lokale në periudën kohore prej datës 22.12.2018 dhe në 31.03.2018. Sa është rëndësia këtyre zgjedhjeve dhe a do të pritet pjesëmarrje e madhe në këtë zgjedhje të qytetarëve të komunës Banovës? Po, çdo zgjedhje ka rëndësinë e vet. Në këtë rast, gjithë qytetarët e kanë rëndësinë e vet se në këtë rast duhet të propozohen dhe të propozojnë anëtarët për përfshirje në bashkësi lokale për menaxhimin dhe udhëheqjen e bashkësive lokale. A pritet të jetë një datë e përbashku do të marrë të zgjedhjet në për të qëta bashkësit lokale në komunën në Bujanovësit? Jo, në këtë rast, kryetari i kuvendit komunal të Bujanovësit ka lënë një hapësirë prej gati më shumë se një muaj periud, ku bashkësit lokale do të përcaktohen për datën e zgjedhjeve veçereq. A pritet do një vëzhgim i këtyre zgjedhjeve nga përfaqësuese pushtetit lokal, respektivisht nga kuvendi komunal i Bujanovësit? Po, kompetencë e administratës komunale është që të formojë një komision prej 3 anëtarësh për vëzhgimin e zgjedhjeve të bashkësive lokale. Faleminderit.